qeveria angleze, për shkak se e shikon zhvillimin e kriminalitetit të lidhur me Shqipërinë, me kapjen e shtetit, pra raporti tyre flet për kapjet e shtetit, ka arritur personelin që mbulon çështjet e krimit organizuar në ambasadën angleze këtu, ka më shumë se 2 vjet që ka bërë rritjen e personelit që merret me krimin organizuar këtu. Pra, shqetësimet me krimin organizuar, kapjen e shtetit dhe duke qenë që Anglia hyn bashkë me Gjermaninë në vendet me peshën e rëndë për çështjet e sigurisë, kanë qenë shumë të shqetësuar dhe kanë qenë të qartë kundër projektit për korrigjimin e kufive dhe shkëmbimin e territoreve.